Oficer, sa vjeç je ti? Unë jam 78, 48, ai marr jam, kujtim, sa i bie? Oh, po ti që ngej, po që ke goxha i madh, oficer. Ti je si djalë i ri, më burr. Pa futu tani, hajt, hajt futu. E, ja, Hajt futu. ja, do punë. Pa futu një të të shikojnë një njerëzit si lahesh, hajt. Se nuk u besohet njerëzve që ti je 80 vjeç ollë. Hajde, rri, Hajt, hë. filmo, aba, Po. Ja, po të filmoj ti qash. aba, Po të filmoj. këto, aba. Gati, që gati, Gati, futu. edhe unë gati jam, aba. Po. Unë jam notar, o kujtim. Po miro që je notar këtë e ditë gjithë dynjaja se ti vetëm jetë e njerëzve sa ke shpëtuar. Hajt, pa idhu njerë me kokë aty, hajt. Me kokë dhe me trup, aba. O miq, shikojeni 80 vjeçari, shikojeni, shikojeni. Ja ue, opa, fiqori, ja. 80 vjeç fiqori. Shikoje. Fiqori, ja fiqori, shikojeni, ja. Fiqori 80 vjeç morë. Ja. Do bëj 100, Sa vjeç do, sa do jetosh fiqor? 100, duhet vete. 100 do vesh. Po. Po 100 do pse mos vesh. Se la më u të ftohtë, e ngroti kam, Ja, nuk lash do më të ngrohtë, ja. E kuptoj fiqor. po, ho, freskin. Këtu do.